Që Koci Jančić ka kërkuar që të diskutohet për Trepçën, pikrisht sepse e ka ditur që ka shqiptarë që janë të gatshëm ta bëjnë këtë gjë. Nga bisedimet e vazhdueshme që prej vitit 2011 deri më sot, publike e sekrete, ajo e din që kërkesa e Serbisë gjen mirëkuptim te disa shqiptarë që janë në pozita të larta. E po kthehem edhe një herë tek ajo, dikush e ka zbritur shumë pazarin për Kosovën. Dikush na e ka zvogluar shumë rezistencën neve. Prandaj edhe po na qojnë kaq shumë rrymë dhe marrin guximin të na kërkojnë Trepçën. E unë besoj që për Trepçën duhet të ketë plan zhvillimor me investime kapitale. Investimet kapitale, edhe në vitin e kaluar, edhe në këtë vit, për Trepçën janë zero. Dashuria në qeverisje matet edhe me buxhet. Nuk mund thuash ti që dua Trepçën e të investimet kapitale e ke rubrikën e zbrazët të ndarit buxhetore. Sko ku fërkuptimi. Jep qindra miliona për asfalt e 0 euro për Trepçën. Pra ndaj kjo qeveri e cila e lë të shpërfilur Trepçën, një farë mënyre dërgon sinjal edhe në Beograd, edhe në Bruxelles, se nuk është e interesuar për Trepçën. E dihet që Serbia është shumë e interesuar për Trepçën. Më kujtohet një thënie e akademikut ton të mirë njohur, Mark Krasniqi, i cili thoshte se manastiri më i madh është Trepça. Manastiri më i madh është Trepça. 70% të rezervave minerare në ish Jugosllavi kanë qenë Trepçë. 22.000 punëtori ka pas në vitit e 80-ta. Në periudhën pak para shpalljes pavarësisë Kosovës, ka qenë një grevë a protest e disa mjekëve në Mitrovicë. Edhe unë shkova t'i takoj, ata thanë që pagat i kemi pasur më të larta para 20 vjetëve se sa sot. E aty ishte edhe një minator, tha po i keni pas pagat më të larta para 20 vjetëve se kena punu na. Se një vend pune në në tokë i hapë 4 vendet punës mi tokë. Trepça përveç se plumbe dhe zink, e në bursat ndërkombëtare çmimi i plumbit dhe zinkut që 30 vjet vetë ka shku të ungrit, zinku një 50% në bursë është më i shtrajt për tonë, se sa para 30 vjetëve, a plumbi është midis 3 fishimit dhe 4 fishimit, ka edhe indium, germanium e galium. Këto janë metalit rola që i përdorin për shumë telefonat mobil, që thonë touchscreen devices, e ka një farfolje të holë që ku të veshe prek edhe e keni po në vend të pullave, e aty është germaniumi, galiumi, e sidomos indiumi. Prandaj këto i ka Trepça. Prandaj Serbia e do Trepçën. Për zotin, po ta kishte Malisheva Trepçën, Malisheva ishte ndome sot, jo Mitrovica. Nuk është rastishme pse Mitrovica është ndome. Ndarja e Trepçës edhe ndarja e Mitrovicës nuk janë dy gjëra të ndryshme. E kur ti në investime kapitale thu zero për Trepçën, ti thu Brukselit edhe Beogradit, unë se më interesumë.